Qendra e Kinostudios do të rikualifikohet për të transformuar në polineri urban të Tiranës. Projekti përmban kënde lojrash për fëmijë dhe mjedise shplodhëse për të rriturit. Kryebashkiak Orion Veliaj tha se ky është një investim i nevojshëm për zonën, ku janë zhvendosur disa nga institucionet më të rëndësishme publike e private. Tirana policentrike vjen nga bashkimi gjithëtyre energjive, institucione publike, institucione jo publike, infrastrukturë e rëndësishme dhe sigurisht pastaj ajo që është hapësira e dukshme. Kur ti thua një zonë është shesh, pra një zonë është qendër, një zonë është burim shërbimesh edhe jete, ti shikon fillimisht një shesh kryesor, siç është ky shesh i ri që do të jetë në Kinostudio, do unë besoj që kalojmë tani nga pjesa teorike dhe pjesa e nën tokës dhe infrastrukturës në pjesën fizike dhe në pjesën të dukshme. Ky projekt sipas Veliajt do të rrisë edhe më shumë vlerën e pronave në zonë. Dua të gjejmë sa më shumë bashkëpunim me gjithë operatorët, me gjithë ata që sot le të themi kanë pasur një jetë për 30 viteve këtu. Tu parimi nuk është që të përzëm njerëz, tu parimi nuk është që të le të themi prishim biznesin askujt. Kryebashkiaku tha se punimet do të kryhen gjatë gushtit, si një muaj kur lëvizjet janë të pakta dhe qytetarët e gjejnë lagjen e transformuar kur kthehen nga pushimet.